Të nderuar, mirë se keni ardhur në konferencën e organizuar nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, në të cilën do të prezentohet raporti Drejtësia Ministon Veteranët të Rrejshëm, dëmëtën bugjetin e Republikës e Kosovës, e cila është një analize akt akuzave, proceseve gjyqësore dhe akt gjykimeve në rastit të veteranëve të Rrejshëm. Si që dini monitoruesit e IKD-s tashme sa vite monitorojnë proceset gjyqësore për rastit të ndryshme në të qita gjykatat e Kosovës, ndër të cilat edhe për rastet e veteranëve të rrejshëm, si rezultatit të cilit monitorim dhe hullum të mvje dhe ky raport. IKD ka elaboruar gjithë kornizën ligjore që lidhet me rolin e prokurorit dhe gjykatësit në procedura penale, si dhe obligimet e tyre për zhvillimin e procedurave penale, duke nisur nga Kushtetuta Republikës së Kosovës, nga Ligji për Prokurorin e Shtetit, Kodi Penal dhe Kodin e Procedurës Penale. Nga analiza i IKD-s rezulton se si prokurorët, ashtu edhe gjykatësit, në raste specifike, kanë dështuar të mbrojnë interesin publik, rrjedhimisht dëmin e shkaktuar buxhetit të Republikës së Kosovës nga veteranët e rrejshëm. Raporti është një analizë e thellë e trajtimit të rasteve në mënyrë të detajuar, ku përfshihen gjetjet, vlerësimet dhe rekomandimet konkrete se si duhet të shtohet efikasiteti dhe efektiviteti i sistemit të drejtësisë në trajtimin e këtyre rasteve për të mbrojtur interesin publik, respektivisht buxhetin e taksapaguesve të Republikës së Kosovës. Për prezentim më të detajuar të raportit dhe rekomandime konkrete, kaloj fjalën te kolegët Gzim Shala dhe Drita Nocaj. Fillimisht Gzim. Atëherë, në sistemin kushtetues të Republikës së Kosovës, mbrojtja e interesit publik, në rastet kur ky interes publik cenohet me anë të pyjësë e veprave penale, është lënë pothuajse në kompetencë ekskluzive të prokurorit të shtetit. Pra, nga kjo kuptojmë se detyra e prokurorit të shtetit nuk është thjesht të përfaqësojë një lëndë në gjykatë, mirë po të mbrojë edhe interesat e palëve të dëmtuara, që në raste si palë dëmtuar mund të na paraqitet edhe vetë shteti. Për më tepër, kjo është edhe në vetë natyrën e funksionit të prokurorit të shtetit me theks veçantë në sistemet akuzatore, po ashtu kjo potencohet edhe në Komisionin e Venecias, nga Komisioni i Venecias që detyre prokurorit është mbrojtja e interesit publik. Nëse i referohemi legislacionit pozitiv të Republikës së Kosovës, Ligjin mbi prokurorin e shtetit përcakton se përpos detyrave të tjera, detyre prokurorit të shtetit është të mbrojtja e interesit të polve të dëmtuara, që si që thash në rostet të caktuara mund të jetë vetë shteti. Për të mbrojtur këto interesa, kodi procedurës penale dhe kodi penal kanë dhënë mundësi të shumëta. Për shembull, tek kodi procedurës penale përcaktohet se prokurori përfaqëson shtetin pranë gjykatave të Republikës së Kosovës. Po ashtu përcaktohen edhe të drejta të mëdha për polën e dëmtuar, pasi i njëjti e ka edhe cilësinë e polës në procedurë penale ku mund të paraqesë edhe kërkesat për kompenzim të dëmit, përderisa kodi penal e ka një dënim të posaçëm që është dënim plotësues për kompenzimin e dëmit tani më të shkaktuar. Mbi gjitha këto, në disa raste që Instituti i Kosovës për Drejtësi ka gjetur gjatë monitorimit sistematik, atër mund të themi se prokurori i shtetit dhe prokuroria themelore e PS dhe gjykata themelore e PS kanë dështuar në mbrojtjen e buxhetit të shtetit në rastet e veteranëve të rrejshëm. Se përket rastit të njohur në publik si rasti veteranët, më 7 dhjetor 2018 ishte ngritur akt akuza në këtë rast ndaj anëtarëve të komisionit qeveritar. Mirë po, për ata që njën si përfituesit e këtyre pensioneve, lëndët ishin bartur nga prokuroria speciale në përprokurori themelore që se cilat i trajtoj varsisht prej juridikcionit të saj. Prokuroria themelore e PS kishte pranuar 17.000 dosje dhe me 24 maj të këti viti ka ngritur 20 akt akuza ndaj 21 personave. Në një rast të monitoruar, IKD ka gjetur se Prokuroria Themelore e PS në akt akuzën e saj ka propozuar që të pandehurit të shpollën fajtor, mirë po edhe nuk ka propozuar që të pandehurit ta kompenzojnë shumën e përfituar në mënyrë të kundërleshme në emër të pensionit
të veteranit. Dhe në këtë mënyrë, Prokuroria Themelore PEC vetëm sa e ka identifikuar polën e dëmtuar në rastin konkret Ministrinë e Punës dhe Mirëqenjes Sociale, mirë po nuk ka propozuar që këto mjete buxhetore të kthehen në buxhetin e shtetit. Për më tepër nuk ka propozuar as që të bëhet një dënim plotësues klasë dënimit kryesor në mënyrë që të kemi kompenzim të dëmit. Sa prokurori këtë përpos që nuk e ka bërë formalisht në aktin e ti akuzus, këtë propozim nuk e ka dhenë asë gjatë bojtës e seancës në gjykatën themelore të PEC. Në anën tjetër, kodi procedurës penale përcakton se në momenti kur pola nuk njoftohet, pola e dëmtuar nuk njoftohet për të drejtën e ti për kompenzim, atër duhet tëftohet nga gjykata. Në rastin konkret, për parësusit e Ministrisë e Punës dhe Mirëqenjes Sociale, nuk janë ftuar fare nga gjykata, mirë po ka shkuar me atë shabloni që tani më është krijuar, se pola e dëmtuar udhëzohet në kontest civil. Në anën tjetër, në fund të këti, IKD ka analizuar edhe akt gjykimin e shpallur nga gjykata themelore e PEC, dhe në akt akuzë dhe në akt gjykim thuhet se përfitimi i këtij të pandehuri nga pensioni në emër të veteranit ka qenë 1530 euro, ndërsa akt gjykimi përfundimtar e dënon polën e pandehur me 1300 euro. Pra, dënimi me gjobë është më i ulët se sa përfitimi i kundërleqëm. Përpos kësaj në kodrë, përpos këti dënimi 1300 euro, gjykata nuk shqipton as dënim tjetër plotësues në mënyrë që i pandehurit ta kompenzoj borgjin. Që realisht i bie se i pandehurit edhe pas se ka paguar dënimin, i kanë betur edhe 230 euro përfitimi kundërleqëm nga ona e buxhetit të Republikës së Kosovës. Përpos kësaj, Gjykata Supreme e Republikës së Kosovës ka miratuar një udhëzues për politikën ndëshkimore që përcakton se çfarë duhet marrin gjykatat për boll me rastin e caktimit të një dënimi. Dhe kompenzimi i dëmit dhe kompenzimi i viktimave shoqërisë është njëra ndër qëllimet e dënimit që duhet ta marrë parasysh gjykata. Sipas këtij udhëzuesi, gjykata duhet që ta ketë parasysh si konsekuencë fillestare këtë qëllim të dënimit në rastin e motjes së llojit dhe lartësisë së dënimit. Çka i bie që ky, duke mos dashur që ta komentojmë akt gjykimin, mirë po vetëm në kuptim të udhëzuesit për politikë ndëshkimore, ky akt gjykim nuk përmbush elementet cilat i ka përcaktuar udhëzuesi Gjykatës Supreme për politikën ndëshkimore. Për këtë arsye, IKD vlerëson se është e papranueshme dhe është dështimi institucioneve të sistemit të drejtësisë mos interesimi i tyre për mbrojtjen e buxhetit të Republikës së Kosovës. Duhet pasur parasysh se në rastin e veteranëve, thuhet që është një nga rastet kur është shkaktuar më së shumti dëm buxhetit të Republikës së Kosovës dhe nuk është intenca e një procedure penale vetëm aspekti moral, se një i pandehur ka kryer një vepër penale apo s'ka kryer vepër penale, është vajtor apo jo. Mirë po, qëllimi i procedurës penale duhet jetë mbrojtja e interesit publik. Në rastin konkret, institucionet e sistemit drejtësisë duhet që të interesohen dhe të angazhohen për arritjen e vetë ekzistim, për arritjen e qëllimit vetë ekzistimit të procedurës penale, në atë mënyrë që përpos shpallës fajtor të personave të akuzuar të mbrohet edhe interesi publik. Në rastin konkret të mbrohet buxheti i Republikës së Kosovës. Mbi bazën e këtyre të gjeturave, IKD ka dhënë edhe rekomandimet konkrete për të cilat ja kaloj fjalën kolegu Dritonocaj. Ju falenderoj. Shumë faleminderit. Okay. Nga të gjithë e këti raporti, pra rezulton që institucionet e drejtësisë, që prokuroria shtetit dhe gjykatat, kanë dështu që të mbrojnë një interes që është shumë i përgjithshëm për qytetarët e Republikës së Kosovës dhe ajo është prambojtë e buxhetit të Republikës së Kosovës. Ne si këtë kemi bërë edhe një serë rekomandimesh në basë të gjithërë të cëtë pra këndonë nga këtë raport. Si rekomandim, ne që kemi dhënë si IKD është që prokurorët e shtetit që të propozojnë sa më shumë dënime plotësuese që të pandehurit që të kanë përfituar pra mjetë në mënyrë të palishme nga trajtimi i këti rasti të i kthejnë pra buxhetit të Republikës së Kosovës. Dhe kjo mund të bëhet përmes
me zbatimit të parimit të lishmërisë nga ana e një prokurori të shtetit, ku dalin edhe autorizimet të saj ligjore, ku kanë mundësi që përmes akuzës, që përmes një shërtimi gjyqësor të kërkojnë pra nga gjykata, edhe pse të pandyrë të shpallën fajtor, por edhe të kthejnë të gjithë dëmet që i kam pësu nga buxheti i Republikës së Kosovës. Dhe një rekomendim tjetër, ne si këtë e kemi bërë po ashtu, kur kemi rastet të mos efikasitetit të prokurorëve të shtetit lidhur me propozimin e tilla për të kthyer këto mjete, apo për të urdhëruar të pandyrët për të kthyer të gjitha ato dëme që kanë shaktuar pra buxhetit të Kosovës, me veç gjykata eksofisën në pas të kodit penal ka mundësi që edhe në mëngjes të një propozimi me shkrim nga ana prokurorit të shtetit të gjykoj dhe ti detyroj pa të pandirët që të kam përfituar në mënyrë të palishme të gjitha të mjetët ti kthejmë pra buxhetit të Republikës së Kosovës. Po ashtu si rekomendim shtesë është edhe që është që prokurori i shtetit qysh në fazën pra para penale të filloj edhe të bëj identifikimin e palës të dëmtuar me qëllim që të ketë edhe propozime për dhënjen e dënimeve dhe dënimeve të tilla nga ana e gjykatës. Po ashtu ne propozojmë që gjykatat në rastin e dhënjes së vendimit të mbi dënim, po duhet që të zbatojnë edhe uzusin e politikës ndëshkimore të hartuar nga gjykata supreme. Po këto janë përfund njëse rekomendimisht të cëtë i ka përpilluar i këdë në tërtimin e këti rasti. Faleminderit shumë. Faleminderit Gzim edhe Dritan. Pra, po anë më raste konkrete të trajtimit nga prokurorët dhe gjykatësit që ka të bëj me interesin publik, konkretisht me bugjetin e Republikës së Kosovës. Tani për tani jemi të hapë për pytje nëse e ka. Biseda qofë me prokurorin, qofë me zërë të tjetër që kemi ngritë të shqetsime dhe ka posë reflektem për ty në lidhje me këta. I këta. Atëherë, ne edhe për posë këti rast të cilin veç e kemi monitoru, ne kemi kërku nga prokuroria themelore e pejës qofës edhe në aktakuzat e tjera për të ngritur shqetësime tona nëse është duke u zhvillu një praktike njëjtë në kodër të kësoj prokurorie me të njëjtat raste. Mirë po nga ajo që ne kemi parë është se edhe në rastet e tjera të prokurorisë themelore të PJ-s është vepruar në këtë mënyrë për shkak se në akt akuzat e tyre edhe në rastet e tjera ka vazhduar trendi i njëjtë duke mos bërë propozimet për kompenzimin e dëmit tani më të shkaktuar. Vedemos li vrej këdës, a ka mundësi që kjo që ju e këri analizu të thëtë që politika e ndjekës dhe dënimeve është totalisht jo adekuate dhe në reparkurve, përse dhe është titullu raporti, po i amnestën të veprime dhe po e dëmëtën në tansi të buzetë? Realisht kjo është një trajtim, si që thashtë edhe maherët, kjo është një trajtim shablon që përshkohet në për gjitha rastet. Andaj nëse veprohet në këtë njërë, si në këtë rast, por edhe nëse cilin rast tjetër kur dëmtohet bugjeti i shtetit, atëher kemi një dështim të politikës së ndjekjes dhe kemi një dështim të politikës në dëshkimore në kuptim të mbrojtjes së interesit publik nga ona e sistemit të drejtësisë qoftë nga prokurori i shtetit apo gjykatat e Republikës së Kosovës. Ata nëse nuk ka pytje tjera, i falem derit. Thank you.